Kenya është përfshirë nga demonstratat pas vendimit të fundit të qeverisë për rritje taksash. Qindra kenyan bllokuan autostradën që lidh Nairobi me aeroportin e tij ndërkombëtar, ndërsa përleshjet midis policisë ishin të forta, e cila qelloi për vdekje dy prej protestuesve. Demonstruesi që gjuanin gurët u përleshën me policinë në qyteset kenyane të mërkurën, ndërsa dy prej tyre u qëlluan për vdekje nga policia, than oficerët në vendngjarje, në një raund të dytë protestash në më pak se një javë kundër një sërë rritjesh taksash. Disa nga përplasjet më intensive u zhvilluan në autostradën e shpejtë që lidh Nairobin me aeroportin e tij ndërkombëtar. Oficerët e policisë që patrullonin autostradën, të cilët nuk dhanë emrat e tyre, i thanë Reuters se kishin qelluar për vdekje dy protestues, ndërsa ata kërkonin të zbrapsin një turm që po përparonte. Dëshmitarët thanë se turma e madhe demonstruesve erdhi nga autostrada dhe i plaçkitën supermarketet të ndryshme të vendosura përgjatë saj. Një grup prej rreth 400 deri në 500 persona po mblidheshin përgjatë autostradës dhe ata erdhën të gjithë me një herë dhe thyen dyert që tashmë ishin të mbyllura. Të gjitha dyert kishin dry, por ata përdorën çekiç për të thyer dyert. Siç mund ta shihni këtu, edhe ata mund të hynin në grupe. Ata plaçkitën ca para dhe mallra, është shumë kaotike, u shpreh një menaxher supermarketi për Reuters. Qeveria thot se rritjet e taksave, të cilat përfshin një dyfishim të taksës së karburantit dhe futjen e një takse për financimin e banesave të përballueshme, janë të nevojshme për të marrë me pagesat në rritje të borxhit dhe për të financuar nismat për krimin e vendeve të punës.